Përshëndetje nga Beogradi, jemi në këtë intervistë me profesoreshen Naile Imami, përkthyese kjo e librit Shqiptarët, Serbët dhe Shqiptarët ndër shekuj, libri i autorit Petrit Imami, si dhe e librit të saj, Gramatika e gjuhës Shqipe, një libër ky që do dali së shpejti në botim, një botim ky i shtëpisë botuese Dielli këtu në Beograd. Libri do të botohet edhe në gjuhën angleze. Diçka rreth katedrës suaj, punës me studentët, edhe ju keni vite këtu në Beograd dhe e njihni mirë këtë komunitet, rreth komunitetit shqiptar dhe katedrës suaj. Çfarë do thoshit? Katedra jon tashmë për 3 vjet do të festojmë 100 vjetorin e katedrës. Ka filluar punën në vitin 1921, së pari si seminar e pastaj edhe si katedrë. Do të thonë për 3 vjet ne do të festojmë 100 vjet albanologji në Beograd, që besoj se edhe ju jeni dakord se nuk është pak. Dhe katedra jon ka pasur edhe batica edhe zbatica, do të thonë ashtu siç ka shkuar çështja shqiptare, siç janë ballafaquar shqiptarët me probleme, në një farë mënyrë ka pasur të njëjtat probleme dhe katedra, nëse kanë qenë raportet më të mira, edhe katedra ka pasur, edhe ne në katedrë kemi pasur kushte më të vëlidshme, por fatkeqësisht nuk janë periudha të gjata që kemi pasur kushte të tilla, sepse ka pasur periudha dhe që më mirë ka qenë të mos kishte ekzistuar fare, sesa që ka ekzistuar ashtu siç ishte. Vitin 1921 ishte katedra e 5 që u formua, do të thonë nga 33 katedra që kemi tani, kjo ishte një katedra e 5, që do të thotë gjuha shqipe dhe gjuha turqishte në të njëjtën kohë kanë hapur seminaret e veta atëherë. Në atë kohë kemi pasur profesor të shuar, ka qenë profesori Henrik Bariqi, që ka qenë nga Kroacia, një profesor që ka bërë jashtëzakonisht shumë dhe që është një nga themeluesit kryesor të katedrës sonë. Pas profesor Henrik Bariqit ka ardhur një lektor nga Shkodra, që ishte drejtori i gjimnazit në Shkodër, Gjevat Korgja, dhe ai ka mbajtur ligjërata disa vjet me radhë. Kemi pasur edhe profesor të tjerë si profesor Danqitoviqi, por nga vitin 1937 katedra e ka ndërprer punën për shkak të luftrave dhe situatës politike që ka ekzistuar, dhe pastaj ka filluar në vitin 1948, ku atëherë është sponsoruar atëherë lektori ishte akademiku ynë Idrizajeti dhe folkloristi dhe shkrimtari Anton Qeta. Në të njëjtën kohë ka qenë student edhe profesori, atëherë ishte student Martin Camaj, dhe të tretë bashkë kanë kontribuar jashtëzakonisht shumë për katedrën dhe kanë lënë gjurmë të thella në fakultetin tonë. Derisa është formuar, pastaj kur u formua në Universitetin në Prishtinë në vitet 60, profesori Idrizi ka kaluar në Universitetin e Prishtinës dhe ne kemi vazhduar punën dhe gjatë viteve 70-80 kemi pasur profesor nga Prishtina. Dhe ishte një kohë shumë e mirë sepse profesorët vinin me rregull, kishim ligjërata e ashtu. Profesoresh, një pyetje lidhur me këtë, meqense filluam me katedrën dhe po flasim për katedrën tuaj, prej kur keni qenë ju. Cilat kanë qenë nivelet e nxënësve që kanë marrë pjesë në këtë katedrë? Kanë ardhur duke u rritur apo duke rënë numri i nxënësve në katedrë? Mund të them që gjithmonë kemi pasur të interesuar. Është interesant që madje edhe në vitin 1999 ne kemi pasur numër të mjaftueshëm të studentëve. Më parë, gjatë viteve 80, por dhe 90, shumicë kanë qenë fëmijët e shqiptarëve. Por pas vitit 2000, mund të them se zakonisht kemi numër të vogël të shqiptarëve, por kemi studentë të tjerë, të cilët janë të interesuar të mësojnë gjuhën shqipe, kulturën shqipe, dhe kemi studentë jashtëzakonisht të zellshëm. Po, meqense përmendë familjet shqiptare, sa familje shqiptare duhet jeni këtu në Beograd, ose sa shqiptarë mund të jenë në Beograd sot? Sipas regjistrimit të fundit, për 3 vjetësh, jemi 1200 e ca, mund të them 1250, mund të gaboj 10 më shumë ose më pak. Por këti numri mund t'ja shtojmë ndoshta edhe pa aq, sepse shumica e shqiptarëve nuk janë deklaruar, ashtu thonë vetë, për arsye për shkaq për Afrika, për arsye të ndryshme, nuk janë deklaruar, por nuk mund të ketë më shumë se sa 2000 e ca.
sipas të dhënave statistikore të Entit Republikan. Profesoresh, një pyetje lidhur me suksesin e shqiptarëve. Sa të suksesshëm kanë qenë shqiptarët këtu në Beograd? Dhe cilët janë shqiptarët më të suksesshëm që kanë qenë gjatë këtyre viteve? Gjatë këtyre viteve ne kemi pasur të aktorin e njohur të ndjerin Bekim Fehmiun, i cili ishte edhe me shtëpi son. Ai ishte një ndër personat për të shquar në Beograd, ka qenë edhe i ndjeri tani Faruk Begolli, dhe ai ishte në Beograd, Enver Petrovci, kemi 5 piktorë që janë të shquar. Kemi vajza të cilat kanë mbaruar studimet në fakultetin e muzikës, që tani merren me muzikë, kemi kanë nga fushat të ndryshme, ka shqiptarë të cilët kanë arritur suksesin. Domethënë ka shqiptarë të suksesshëm? Jashtëzakonisht. Me se merren kryesisht shqiptarë? Fatkeqësisht nuk mund të them se kanë gjetur punë, se janë të inkuadruar, më shumë merren me punë private, nuk është se kanë gjetur veten, dhe kjo është vërtet për keqardhje. Edhe diçka tjetër, më qenë se jeni kaq afër me situatën dhe me aktualitetin këtu, më datën 4 nëntor në luginën e Përshevës së mbahen zgjedhjet, dhe siç dihet për kandidat për kryetar të Këshillit Nacional të Medvegjes është Marko Muharrem Salihu. Si e shihni kandidaturën e tij dhe çfarë mendoni, a do të jetë një kandidaturë e fortë për të fituar këtë zgjedhje? Nuk di se çfarë do të jetë rezultati i zgjedhjeve, por e di se është një risi në kandidati Muharrem Salihu, është diçka e re që nuk kemi pasur përpara. Është një njeri që është dëshmuar si njeri suksesshëm, nuk po e them këtë vetëm që është vendasimi, por vërtet ai me punën e vet ka treguar se është njeri i cili kur ja mësyn një punë e çon deri në fund, domethënë ecën përpara, dhe ai ka vizion, ka ide, ai di çfarë të bëj. Dhe që nuk ishte rasti me 2 këshillat kombëtare që kemi pasur përpara, sepse edhe në këshillin e parë, edhe në këshillin e dytë kemi pasur njerëz pa vizion. Njerëz të cilët nuk kanë pasur ide se çfarë do të bëjnë dhe në marrë me vetveten, e jo me shqiptarët e luginës. Qoftë jetë fjala për Përshevë, Bujanoc, e lëreni më për Medvegj. Po ju thoni se biznesmeni Salihu ka një vizion. Çfarë vizioni shikoni ju ka ai dhe çfarë mund t'i sjellë ky me Medvegjes? Ai ka filluar seriozisht të merret me Medvegjen dhe po i nxit bashkëvendasit tanë që të mendojnë të veprojnë sikur ai. Para jam unë ajo që mendoj që nëse do të kemi ndonjë perspektivë, edhe unë do të kthehem në Medvegjen time, sepse vërtet kam emocione të fuqishme. Seriozisht kam emocione, por nuk jam e vetmja unë që përjetoj kështu Medvegjen, por janë edhe bashkëkombësit tanë që jetojnë në Beograd dhe kudo tjetër. Jemi të lidhur për Medvegjen dhe mendoj se do të kthehemi të gjithë, të investojmë dhe të punojmë që përsëri t'ia kthejmë pamjen që ka pasur dikur Medvegja kur unë kam qenë fëmijë, kur obori shkollave ka qenë me përplot fëmijë, kurse tani është një numër i vogël. Përveç kësaj, në mediat e Beogradit, por dhe nga zyrtarët, shpesh e flitet se nuk ka shqiptar në Medvegj. Unë jam e sigurt se shqiptar ka, dhe këtë do të dëshmojmë edhe në këto zgjedhje, por edhe pastaj. Patjetër do t'i kthehemi vendindjes, se po na thret. Me sa shikoj dhe po mësoj rreth kësaj, e shikoj një kandidaturë të fortë Muharrem Salihun, ashtu si e shpjegoni ju, alternativa ti ka për të fituar, dhe do të jetë një kandidaturë e fuqishme, potenciale për të fituar. Për arsye se ju thoni është alternativa ajo që do t'i silli fitore. Është diçka e re, është diçka më ndryshe, është diçka që premton dhe që mund t'i besojmë, sepse është njeri me vizion. Nuk është njeri që merret me të kalorën, e di se çfarë ka ndodhur, ne e dim se çfarë ka ndodhur, nuk e harrojmë, por duhet t'i kthehemi të ardhmes. Nuk mund të mbetemi me të kalorën, nuk mund të flasim vetëm për atë çfarë ka ndodhur. Ne e dim dhe nuk do të harrojmë kurrë, por do të shkojmë përpara. Dhe të bashkëjetojmë edhe me kombe tjera, të jetojmë si njerëz të qytetëruar. Po e keni ndjek fushatën elektorale që po zhvillohet në Lugin dhe çfarë mendon për mbështetjen që ka
kanë kandidatura vetë nga shqiptarët atje. Çfarë mendon? Mendoj se kandidatët tjerë kanë kushte më të mira, sepse Medvegja është dy fish e lënë pa mbështetje, në kuptimin që së pari jemi nga shteti, por dhe vetë Lugina nuk ka treguar shumë interesim për Medvegjën. Dhe Medvegja vërtet është në një situatë të vështirë. Dhe besoj që vëmendja e opinionit duhet të kthehet nga Medvegja dhe e shfrytëzoj rastin që të ftoj bashkëvendasit tanë dhe bashkëkombasit që të dalin me datën 4 nëntor dhe të votojnë për listën numër 6, më të mirin, nëse ata mendojnë se është më mirë. Nëse mendojnë se nuk është, të mos votojnë për listën numër 6, por kësaj herë të mendojnë mirë cilën listë po e rrethojnë, sepse e rrethojnë të ardhmen e vet. Që pasi sepse nëse nuk mendojnë, nuk kanë arsye dhe pse të ankohen. Po, a mendoni se zgjedhjet janë të lira dhe të ndershme në Lugin? Nuk mendoj. Fatkeqësisht nuk mendoj. Nuk mendon kështu. Jo, nuk mendoj. Mendoj se ka ndikime politike? Mendoj që po, sepse patëm 2 këshilla deri më tani dhe të 2 herat kanë vendosur partitë politike, jo njerëzit e pavarur, jo njerëzit e zakonshëm, por ka ndikime politike dhe kjo është e keqja jonë. Lidhur me votimet që do të mbahen të dielën, u përqendrua më tepër tek zgjedhjet e Preshevës, se data afroi, data 4 nëntor Luginën do ta gjej me zgjedhje të reja. Për kandidaturat e tjera, çfarë flitet? Si po e presin shqiptarët zgjedhjet e datës 4 nëntor? Nuk kam shumë informacione për këtë, vetëm e di se është një përsëritje nga fushatat e mëparshme, gjë që nuk më pëlqen fare. Në çdo drejtim fushat? Në kuptimin që... Në ç'kuptimi fjalë? Është një përsëritje, një fjalori mëparshëm. Premtime shumë, unë sinqerisht nuk pres ndonjë ndryshim. Nëse merreni më tepër jashtë jetës, jashtë asaj punës së përditshme, siç jeni profesore, është në Katedrën e gjuhës Shqipe, merreni me shkrime, merreni me studime lidhur me shqiptarët ose me çështje shqiptare? Siç thatë ju, unë jam pedagoge në Fakultetin Filologjik, në Katedrën e gjuhës Shqipe, tash e 20 vjet. Dhe unë ku kam filluar të punoj, Katedra ka qenë në një gjendje të mirë, vërtet ka qenë e lënë shkret, si që kemi zakon të themi, ose zakonisht unë them që nuk kemi pasur as nën as njerëk. Ishte në një gjendje të mjerueshme, por me kohë, edhe situata këtu ndryshoi pak më pak dhe gjithnjë është më mirë në kuptimin që ne atëherë nuk kemi qenë 4 të punësuara, kurse tani kemi, dhe kjo është një dëshmi që megjithatë gjërat shkojnë për më mirë, domethënë situata në katedër ka ndryshuar. Kemi student, kemi tani në një farë mënyrë mund të them se jemi të barazuar me katedrat të tjera, nuk them se jemi baraz, por aty dikund afër jemi, që nuk ka qenë rast përpara. Përveç saj, përveç katedrës, ne kemi hapur edhe një klub, quhet Klubi Kulturor i Shqiptarëve, ekziston tashmë 2 vjet dhe ne jemi 6 themelues me origjinë shqiptare, jemi të gjithë dhe bëjmë çmos që përmes klubit të përrojmë vlerat tona kombëtare dhe kulturore. Në klub mbajmë kurse faljas për fëmijët ose për të interesuarit, njerëzit që tregojnë interesim për gjuhën shqipe në Beograd. Kemi mbrëmje letrare, kemi diskutime zhvillojmë, presim mysafir qoftë nga Shqipëria, qoftë nga Kosova ose nga jashtë. Para 3 netësh kemi pasur një mbrëmje letrare, kemi pasur një tubim që e ka organizuar Klubi Kulturor i Shqiptarëve dhe kemi pasur 3 mysafir të shquar. Ishte profesoresha dhe akademike e jonë e njohur Florisha Dado, ishte profesori dhe akademiku Shaban Sinani dhe ishte një profesor rus, Aleksandar Novik, një mik i shqiptarëve, po ashtu albanolog, i cili punon në Shën Peterburg, na kanë bërë nder të madhe. Edhe në këtë shfrytëzoj rastin edhe në këtë emision që tu falenderohem shumë se vërtet na kanë bërë nder.
librat që ka shkruar bashkëshorti juaj dhe ju jeni përkthyese e librave dhe redaktore e këtyre 3 volumeve, librit Serbët dhe Shqiptarët ndër shekuj, 3 libra voluminoz. Çfarë do të thoni për këto libra dhe çfarë kanë këto libra brenda tyre? Po, bashkëshorti im ka botuar librin Shqiptarët dhe Serbët ndër shekuj në 3 vëllime dhe gjithse janë dikun rreth 2700 faqe, e di me qenë se kam bërë përkthime dhe korrektimin gjuhësor. Librat janë interesant sepse përfshin 1000 vjeçarin. Bashkëshorti juaj është profesor Peteti Mami? Ishte profesor në Fakultetin e Arteve, ishte profesor i filmit dhe skenarit, është në pension tani. Peteti në këtë libër ka përfshirë 1000 vjeçarin e jetës së përbashkët, tani ne me serbët jetojmë më shumë se 1000 vjet, dhe ka përfshirë periudhat ndër shekuj. Këto libra gjenden besoj në bibliotekat e Beogradit? Edhe në Beograd, edhe në Prishtinë, edhe në Tiranë, edhe në Trojën shqiptare, dhe jemi të interesuar që librin ta përkthejmë edhe në anglisht, sepse mendoj se vlen që të njihet opinioni botror me atë se kemi jetuar ne ndër shekuj me serbët, dhe i keni të gjitha këtu. Po, sa është i njohur opinioni këtushëm? Libri shitet shumë, libri shitet edhe në serbisht, edhe në shqip. Ka një shitje të mirë. Ka interesim domethënë për librin? Edhe në shkollat e besoj të Beogradit të ka hyrë edhe? Shumë biblioteka e kanë marrë, nuk di sa në shkolla, por e di se shumë biblioteka e kanë blerë librin, dhe e di se organizatat jo qeveritare kanë blerë me qindra libra që t'u adhurojnë miqve të vetë, edhe në serbisht. Dhe nga kjo ka lindur ideja, dhe kur është bërë krorimi i librit, shumë njerëz kanë kërkuar që patjetër ky libër do të përkthehet në anglisht, sepse do të jetë në interes jo vetëm të autorit, por edhe në interes kombëtar, besoj se do të jetë që libri të përkthehet në anglisht, dhe ju këtë do ta shihni sapo të filloni ta lexoni. Profesoresh, malaj një pyetje që do të ishte me interes edhe për lexuesit jo këtu, por edhe për lexuesit shqiptar. Sa janë përfaqësuar shqiptarët këtu në Beograd në gjuhën shqipe në letërsi? Në art, edhe në kulturë? Jashtëzakonisht pak. Fatkeqësisht shumë pak. Pse? Nuk mund të deportojnë shqiptarët, është e vështirë. Politika bën të vetën? Po, fatkeqësisht shumë vështirë mund të deportojnë në Beograd. Tek e fundit flasin edhe shifrat se sa njerëz janë të punësuar në institucione shtetërore. Asnjë. Unë nuk di për dikë përveç Katedra e gjuhës shqipe që jemi 3 shqiptarë dhe një kolege që është e Beogradit, nuk di ku ka vend pune tjetër. Sa të interesuar janë familjet shqiptare për të mësuar fëmijët e tyre shqip? Jashtëzakonisht shumë. Shqiptarët e Beogradit janë aq të organizuar dhe aq të mirë dhe aq të vetëdijshëm, saqë ju falenderojmë edhe atyre në këtë mënyrë se vërtet janë shumë të organizuar, shumë dinjitoz, janë për çdo lëvdat. Jetojnë si komunitet apo janë të shpërndarë? Të shpërndarë, jemi të shpërndarë, por telefonat punojnë. Po, teknologjia ka arritur aty që i bashkon shumë njerëzit edhe bashkë. Mund të vini në një mbrëmje letrare, po ju ftoj dhe të shihni se të gjithë janë aty. Gjaku shqiptar i bashkon gjithë shqiptarët kudo që janë. Patjetër. Çfarë do të shtoje për të kërkuar që shqiptarët kishin sa më shumë lidhje me njëri tjetrin, sidomos me vendin e Am, me Shqipërinë? Dhe me Kosovën patjetër se ka qenë pika më e fortë që ka qenë. Patjetër, ne jemi të lidhur shumë. Mendoj që edhe Shqipëria edhe Kosova do të bëjnë pak më shumë që të tregojnë interesim më të madh edhe për katedrë, por edhe shqiptarët në Beograd, po edhe për klubin, sepse klubi nuk mbahet vetëm. Do të patjetër të tregojnë interesim se në Beograd ka njerëz të cilët jetojnë dhe funksionojnë dhe nuk kanë ndonjë përkrahje të madhe, sinqerisht ju them. Me qenë se jemi në minutat e fundit të kësaj interviste, një interviste e shkurtër kjo këtu në Beograd, këtu në hotelin Crown Plaza, dhe ishte kënaqësi patjetër që u takua me një shqiptare këtu dhe një profesoresh, edhe aktiviste e njohur këtu dhe veprimtare e shqiptare këtu në Beograd. Çfarë do të thoje për televizionin tonë dhe për shqiptarët e Amerikës?
Për ne shqiptarët kur përmendet Amerika mendoj se s'ka nevojë t'ju themi, të kemi simpati të mëdha, ju morëm lakmi që jeni atje, nuk jeni këtu. Një nga arsyet, për shembull, ne kemi hapur edhe një shtëpi botuese, e cila quhet Dielli, sikur Gazeta Dielli. Gazeta Dielli që ishte në Amerikë, dhe presim që spakut edhe ne të marrim hapat, të ndikim hapat e gazetës Dielli në Amerikë. Vlerësojnë jashtëzakonisht Amerikën dhe atë që ka bërë Amerika. Po pra jemi shumë të vetëdijshëm për këtë. Për këtë. Pikërisht kënga hajt më nënë mos ke frikë se ke frikë në Amerikë. Definitivisht. Këtu është miqërim, ë? Po, këtu është miqërim. Po pra. Shumë bukur. Mendoj se secili e ndjen atë. Shumë bukur. Në një farë mënyrë ndjejmë edhe është një siguri për ne, edhe për ne që jemi këtu. Profesoresh, s'na ngelet gjë tjetër veç se t'ju falenderojmë në emër të televizionit, edhe t'ju urojmë suksese ju dhe të gjithë shqiptarëve këtu në Beograd. Faleminderit edhe juve dhe unë e shfrytëzoj rastin që t'i përshëndes të gjithë bashkëkombëtarët tanë kudo që janë në Amerikë, Shqipëri, Kosovë dhe kudo tjetër. Është kënaqësi edhe për mua. Teleshikues të nderuar, siç thamë edhe më përpara, jemi këtu në Beograd, në hotelin Crown Plaza, në qendër të Beogradit. Një takim ky me profesoreshën Naile Imami, profesoresha e Katedrës së gjuhës Shqipe në Universitetin e Beogradit. Nga Beogradi, Beqir Sina.